Rafi Noizy do të Rafi Noizy. Po ç'punë më kam unë me Noizy, nëse kam sha kur Noizy në plako. Mu nuk më rref dot më as Noizy, as asnjë. Respekte për Noizy, po s'më rref dot mu Noizy, se si kam bë gjë. Edhe me u taku me Noizy nuk ka punë. Më vdek familja, unë kam respekt për Noizyn. Po me më rraf, pa sha kokën e familjes mund t'i duke më i lehtë, i rob t'i hapi shumë punë. Nuk i ndahe më plako më deri në vdekje. Nuk i ndahe më. Nuk i ndahe më plak. Po nuk i bëj gjë unë Noizit me më rraf mu Noizi. S'po të rref, me i bëj gjë të rref, ai ka dhënë prova të rref. Po unë nuk i kam bërë ndonjëherë një gjë. Unë dhe me u përball me Noizin, unë edhe kur i kam thënë në një gjë kështu me shaka kur kam qenë tap, kur e kam taku më vdekshin rëp, më ka përqafu, më ka dhënë dorën, kam thënë çfarë bën, e mirë me Noiz. Mirë më ka thënë, ne, kam bërë edhe shaka rëp me të. Po është shumë tip. E di pse nuk më pëlqen shumë Noizi, nuk të rref, po ça, o James Bolica, po çe kam bërë Noizi të plako se të ishte për të rraf. Si edhe të tjerë Noizi me të rraf, plako. Po ti bësh gjë, po s'të rref kush ka të sot o zemër vllai. A, me të rraf kush ka të bujro, më bu, lashulet më rrafin. Allah dhe kanë, më vdekshin. Nënë e motër brez mas brezi me për kokë kalamajve në qofë se e lej hasmërin, me trut që kam unë. Brez mas brezi, rëp. Amanet e lej të fmive të fmive të mi, rëp, me marr hak deri në 50 breza, me amanet, me rëp shpije. Edhe mos me ju bë dot shumë. Kalamajt e mi, kalamaj me kalamajve të mi. Amanet, amanet. Po bëj çunin e tretër. Tre çuna, katër nipa. Familje, 7 cop. Unë, 8. Unë s'quhem se unë jam kështu, e kupton, se jam për urdhra. 8. Ani s'pozim fise gjëra, po vetëm familje o plako. Çuna, çuna, tre çuna, po bëj çunin e tretër. Tre çunar, tre gjujca, mosh me njëri tjetrin, diferencë 2 vjet lun. Dakor? Nuk do t'ju lejun juve, o budallenj. Do keni hesape me laju. Dhe mrapa 20 vjetëve, karma. A keni ngju karmën? Si kujtoni ju se do shpëtoni? Asnjoni s'ka me shpëtuar. Po i boj unë kalama vit për vit, jam të pjell. Hec, bab, hec, hec, hec. Vetëm çuna, hec, hec. Dakor? Mos kujtoni se do t'ju harroj, rëp, ose do shpëtoni, rëp, nga mu. Do shpëtoni nga mu, po s'do t'ju shpëtoni as nga fëmijët e mi. Nuk do shpëtoni as nga fëmijët e fëmijë. A kupton? Nuk menoj tani për tani, nuk ka datë skadence, kur du unë, po i dit do t'ju dëmtoj gjithëve. Po s'ju dëmtova unë, kam 2 çuna, po bëj tretin. Kam 4 nipa. A kupton që i kam të familjes. Po rriten ata, janë të ri. Janë 7. Njoni të bëhet me emër nga këta dhe do t'ju sqaroj të gjithëve ju. Do ta fry unë te veshi. Vetëm për ju. A kupton? Po vetëm do ta fry. A kupton? Vetëm me kët, vetëm do t'i fry nëpër vesh. Edhe do ju tregoj unë juve, të gjithëve. Nuk mbaron këtu historia. Jo, historia është e gjatë. Dini ju si janë historitë. Brez mas brezi. Dakor? Kështu që mos e harroni karin, rrini të qetë. Mos e harroni karin hiç. Unë nuk jam tip që fali kollaj, unë jam budalla, unë jam skizofren, mua atje më rrimenja, si t'ju... Me pas mundësi që ju kisha bërë. Ja u them unë. Të kisha mundësi, ju haja të gjallë, vjesha atje, tani. Po, s'ka gjë, jeta është e gjatë, plako. Çdo gjë lahet në këtë jetë, mos e harroni. S'ka ngel gjë pa u larë. Unë ka rëndësi të jemi pastër me veten time, rë. Të ka rraf Noizi, po s'm ka rraf mu Noizi, o plako, po me i bë gjë edhe të rraf, se s'është një çudi. Të rraf e vlla se i ren qaf. Po s'pun ka Noizi me mua, plako, po më vdekshin rë, me më rraf kush shuk kot, si s'tu do të rrafi Noizi. Për kokë kalamajve nëse i ndajmë gjithë jetën, rë. Mund t'i duke më i lehti, rë, më problema, më shumë punë që mund t'i hap, rë, s'mund t'i hapi kush. Jo veç Noizit, po s'ka Noizin, këtë e shkruani dhe trapi Noizit. Çe kam bërë Noizit? Ishte për të më rraf, më kishte rraf më Noizi. Respekte për Noizin, ja ruaj Zoti familjen, s'kam gjë me të. A kupton se sa çun që bin qafë. Unë i kam rënë qafë aty. Më ka radhë ai era një qafë, po. Ka bërë shaka. A kupton? Se nuk e çuni keq. Shef hallet e veta, punët e veta, s'gacmon kënd. Pse ta gacmoj unë atë e plaku, s'gacmoj njeri. Po me Semin, çfarë keq? Asnjë gjë s'ka me Semin e plaku. Fire i ka me Semin, jo unë. O Bestolli, o zemra. A i kanë ra Denisës, kush Denisën s'ka pjellë motra me e pa në sy, jo më me i ra. A ngjove ti shoku që bën atë komentin? Denisën as me e pa në sy s'ka pjellë motre, jo më me i ra. A ngjove, pjellë motre me e pa në sy s'ka, jo më me i ra të qifsha. Si e kishe emrin, se ishe me adresë. Po si e boni pino moderatora këtu? Qa ke pati mër pjellë motrë? Se unë s'kam pas ndonjëherë problem me ndonjë tip që të më kapi familjen o rrot kari. Unë kam pas punë me shoke edhe me miq o rrot kari. Edhe kujt i kam pas llogari gjona ja kam dhanë krejtve. Po s'besut pyetni Aleksin. A kupton dhe s'kam pas ndonjëherë probleme me asnjë lloj robi nga këta. Se i kam pas miqësi me këta çunat që kam pas punën. A kupton? Nuk kam pas ndonjëherë problem me njeri që të thush ti kështu kurr, as mu s'më kanë thënë një fjalë, jo më këto që thënë njerëzit. I ti heqim shta negative të qia rob. Nga erdhe të plakë rob, ike vlla. Ike vlla na lenin hallet tona ashtu. Ike vlla se si na tu gacmu asnjë ashtu. Edhe ju komentuesit vlla. Po qa keni më qa ju kam bërë? Po qa ju kam bërë më plako, qa ju kam bërë më vlla që më keni kaq inat më shumë. Qa ju kam bërë më vlla, ma thoni ta di më shumë. Pse më keni kaq inat? Po në çdo vend vlla kozaku, kozaku më. Po na çat karin me këtë kozakun e plako. Po na rrujtët karin me gjithë kozakun është. Kozakun çdo vend e plak. Kudo që shkoj emri im. Po më leni më rehat, më amon. Nuk du fam nga askush më vlla. Nuk du të më përmeni asnjë, më amon vlla. Më leni rehat. Po. Kozaku, kozaku, na keni qa karin me këtë kozakun. Na keni bërë kozakun sikur është president e plako. Kozaku, kozaku, kozaku. Në çdo tavolin, kozaku kështu, kozaku ashtu. E morëm vesh, o plak. Qa keni? Në çdo tavolinë të më përmene i qifsha motrë. Qa ju kam bo, o vlla? Qa ju kam bo, më plak? Qa ju kam bo? Po i vlla se s'përmenim asnjë. Kozaku e kanë bë kozakun qia robt e vlla, president të plako. Me janë, vari karin o letë përmenin në burë. Si për mirë, si për keq, i shi robt dhe letë shajnë në plako, qa me bo. Këtë rrugë na zjell, do të shajnë. Du me na prish terezin, du me na prish. Ja, ku më prishet mu terezia, mu qas më kanë qa. Mu ma kari, mu se po më shajnë. Mu, po ma kari se po më shajnë mu në TikTok. O, të kanë sha, po kur merr në një. Jure, rrota kari që të merr një telefon, të ka shajt ky. Do t'ju shaj juve që merrni më thoni të ka shajt ky, të ka shajt ai. Me rëp shpije. Do t'ju shaj juve, rëp. Të ka shajt ky, për qa e rrot ky, për qa merr ti telefon mu? Të ka shajt ky, të ka shajt ai. Më rrot kari mu kush më ka sha. Le të shajnë, vlla. Le të shajnë, është. Unë me këtë punë merren, edhe dhe do më shajnë. Mu më shajnë nga inati, o plak, se nuk jam i pa arritshëm. Jam njeriu më i famshëm në planet, qa do bëjmë shajnë këtë? A kupton? Pra ne i shajmë, vlla. Ishim me këta adresa false. Të rreth be janë shpulla, po. Se na rehat më vlla, më vdek familja, më vlla, s'po na s'po gjejmë rehat më shumë. Sa e vras menin në kari. Futi i tralalati, një.